Përshëndetje fëmijë. Sot do të vazhdojmë me shkronjën D të dorës. Ne tani kemi mësuar shumë shkronja, të cilat përpiqemi të shkruajmë shumë bukur edhe me shkrimin e dorës. Shkronja D është ajo e radhës, të cilën do të përpiqemi ta kapim me shkronjat e tjera për të shkruar po aq bukur. Si fillim, le ta modelojmë atë. Ju ftoj të më ndiqni mua. Provoni dhe ju nga shtëpia. Shkronja D e madhe. Në fillim, zbresim poshtë. Harkojmë dorën. E rumbullakosim. Bukur. Dhe përfundojmë tek mesi. Edhe njëherë. Ndiqni me kujdes. Shkronja D e vogël. Pasi bëjmë një rreth të vogël, i cili është elementi i parë i shkronjës, e mbyllim qarkun dhe fillojmë elementin e dytë. Përpiquni të më imitoni nga shtëpia, edhe ju në ajër. Shohim me kujdes figurat që janë paraqitur në ekran. I emërtojmë ato së bashku. Fillojmë. Dielli, dinozauri, domatja, dera, dora. Çfarë kanë të përbashkët emrat e këtyre figurave? Kanë shkronjën D. Ne kemi shkruar shumë bukur deri tani me shkronjën D të shtypit. Tani do të fillojmë të praktikojmë pak, të modelojmë D në madhe dhe D në vogël të dorës. Atëherë, përpiquni ju në fletoren tuaj. Bukur. Dën e vogël, do të duhet në fillim që të rumbullakosim dorën dhe më pas, të realizojmë elementin e dytë. Përpiqemi të realizojmë bukur dën e vogël të dorës, rumbullakojmë në fillim rrethin dhe realizojmë elementin e dytë. Provojni dhe ju dhe realizoni 2-3 reshta bukur në fletore. Për dën e madhe, kujdes, fillojmë me harkimin nga lartë, poshtë, harkojmë dorën, e rumbullakosim bukur deri tek biza e mesit. Përpiqemi të shkruajmë edhe disa fjalë të bukura. I zgjodhët ju disa fjalë me D? Unë kam zgjedhur fjalën Dea, Dori, Drini, Dorina e të tjera. Besoj se mbaruat me dën në fletore. Ju mund të shkruani edhe fjalët që dëshironi ku ato mund të fillojnë me D ose shkronjën D ta kenë në trup të tyre. Unë kam zgjedhur Dielli, kam zgjedhur Deni, Dorina, por ne me këto fjalë mund të krijojmë edhe fjali të bukura. E krijuat ju fjalin e bukur? Unë për vete krijova Dea iku në durës. Pra, shikoni me kujdes, ka dy D të mëdha në fjalin time, sepse ne kemi thënë që emrat e njerëzve shkruhen me të madhe, po ashtu edhe emrat e qyteteve, shteteve, maleve, lumenjve e të tjera. Dea iku në durës, fjalia kujdes fillon me shkronjë të madhe dhe në fund të saj vendosim shenjën e piksimit. Në rastin konkret, vendoset pik, sepse tregojmë diçka. Disa fjali që ka menduar për ju për t'i punuar me kujdes aty në shtëpi, janë Dea bleu. Çfarë bleu Dea? Në klapa kemi vendosur një fjalë e cila do t'ju ndihmoj ju për të krijuar një fjali të bukura. Dea bleu dardha. Unë e dua, kë dua unë? Ne mund të duam shumë gjëra, në rastin konkret kemi zgjedhur fjallën diturin. Unë e dua diturin. Dhe fjallia e fundit, ne i duam, cilët duam ne? Ata të cilët kujdesen për ne, në argëtojnë ne. Na bëjnë që ne të jemi të lumtur.
Pra, kush mund të ishte përveç se gjyshërit tanë? Atëre pasi I plotësua me kujdes këto fjali, ne do të përpiqemi që t'i shkruajmë bukur me shkronjën e re që mësuam sot me shkrim dore. Pra, çfarë pam ne sot në temën e radhës? Ne sot modeluam bukur shkronjën D të vogël të dorës, D në madhe të dorës, e kapëm D në dorë për dore me shkronjat e tjera të mësuara, krijuam fjali me to dhe do të punojmë akoma edhe disa fjali të tjera me shkrim dore në shtëpi. Faleminderit që më ndoqët, ju uroj punë të mbarë dhe miru pafshim.